Liridon, çfarë ka të reja në raportin Ramush Haradinaj, kryeministri i Kosovës dhe Shtetit të Bashkuara të Amerikës? Po, përshëndetje kushtrim për ty dhe gjithë shikuesit që po na ndjekin këto momente. Atëherë unë pas zgjatur shumë po konfirmoj se këtu pranë vetes e kam këshilltarin e kryeministit Ramush Haradinaj, zonjën Donjeta Agashi, dhe me të cilën do ta pyesim më gjithësisht për këtë çështjen e vizës. Përshëndetje zonjë Agashi. Përshëndetje Liridon dhe shikues të klanit. Apo na tregon zhvillimet e fundit sa i përket vizës kryeministit Ramush Haradinaj për Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po pa dashme ndonë në këtë element që është viza, po e konfirmojmë pjesëmarrjen e kryeministrit Haradinaj në lutjet e mëngjesit që do të jenë me tetë shkurt në Washington. Tashmë kabineti qeveritar është bërë gati për bashkë me një ekip dhe bashkë me kryeministrin Haradinaj do të jenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të marrë pjesë në këto lutje dhe gjithashtu për të zhvilluar një agjendë takimesh e cila do të jetë fokusuar në takime me kongresist, me senator dhe gjithashtu takime me zyrtar të lartë të Departamentit të Shtetit dhe Departamentit të Mbrojtjes. Këto takime janë konfirmuar dhe detajet të tjera sigurisht do t'i kemi gjatë kohës edhe kur do të zhvillohen atje. Kështu të lutëm, a mundesh më thonë, a mund të ketë kjo dhënja e vizës lidhje me ndonjë ndryshim kryeministit Haradinaj, Karshigjykatës Speciale? Liridon është sqaru disa herë edhe nga vetë kryeministri, po edhe nga kabineti qeveritar, po edhe nga persona tjerë të cilët janë marrë me këto çështit e vizës, dihet se sa është e zgjatur apo e tej zgjatur një procedurë për të marrë vizë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për persona të cilët kanë qenë pjesë e ushtrisë qirimtare të Kosovës. Në këtë rast kryeministri Haradinaj ka aplikuar në procedurë të rregullt për të marrë vizën amerikane dhe sigurisht që kjo është një procedurë që është zgjatë dhe tashmë ka përfunduar. Nuk ka pas refuzim asnjëherë, është çështje procedurash, të cilat kanë zgjat pak më shumë se sa persona të tjerë, me qenë se dhe aplikimi është bërë në mënyrë të zakonshme. Cilat janë marrëdhëniet e qeverisë Kosovës me SBA-t, a mund na thoni këtë? Po gjithmonë në çdo takim apo në çdo paraqitje na kishim edhe vizit një nga kongresistët amerikan para disa ditësh, është shprehur vullneti dhe qëndrimi i Kosovës që një partneritet dhe një miqësi e përjetshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është ajo që intereson Kosovës. Gjithashtu edhe një integrim euroatlantik tashmë kjo një qëndrim i ka motshëm i Kosovës. Përveç çështjes vizës, me gjithashtu është një lajm i ri te qeveria edhe një vizitë e ministrit të jashtëm të Gjermanisë, zotrit Gabriel. Është shty vizita, është anulua, apo çka më na thonin për ta? Vizita ministrit të punëve të jashtme të Gjermanisë është shtyrë për një datë të më vonshme për shkak të zhvillimeve cilat po ndodhin në politikën e brendshme gjermane. Kjo vizitë është shtyrë në gjithë Ballkanin, do të thotë në vendet cilat janë paralajmëruar nga ai që të vizitohen, edhe një agjendë e re do të bëhet publike më vonë, por do të ndodhë vizita në javët në vazhdim. Nuk lidhet direkt diçka me Kosovën? Jo, është çështje e politikës së brendshme, ndërtimi i koalicionit atje, kjo është arsyeja zyrtare pse është dhënë nga Ministria e Punëve të Jashtme. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kushtrim, po e kaloj linjën tek ju në studio.